Pro mosaran nuk është më LDK-ja që ka qenë. Ju kujtohet LDK-ja që ka qenë në kohën e kur Agim Veliu dhe të tjerë në mënyrë arrogante e nuk mund të jetë më e njëjta si ka qenë sepse me atë nivel çfarë ka qenë ka dërguar rezultat. Njëjta problemi me PDK-n. Pra, tek këto subjekte LDK dhe PDK janë më mirë se sa kanë qenë, po thoni. Pra, tek këto subjekte tash ndodh një lëvizje e brendshme. Pozitive. Po, natyrisht. Kjo është shumë pozitive dhe 14 shkurti për pos që e ka si e levizën vëtë dhosi në pushtet, ka ndiku edhe të subjekt politike që ato të reformohen për të mirë. Dhe kjo është ndikim pozitiv në shëshri. Përndaj, përgjësisht, kjo është shumë pozitive, e që thoni që levizën vëtë dhosi nuk ka rritë me reformu për menda. Në basi i vje momenti edhe kësaj që të ndodhë, se cila ndodhë në basi ndodhë në një ciklike këto. Dhe t'i kthehemi asaj deklaratës që pëlshua nga lëvizja vetëvendosje pas një analize që u tha që